Investimi për disa miliona eurosh nga rruga trektare dërë të këpalati kulturës, bërnda të cilit gjëndet edhe sheshi liria, ka përfunduar dhe përuruar vetëm disa dit më parë. Një piesë e e këti investimi është dëmtuar, bëhet fjalë për kolonat dekorative për një kosishe dhe mbrojtëse që i shërbin si kufiri me skalimtarve dhe automjeteve. Shumë pre këtyre kolonave janë rëzuar, shkullur ose dëmtuar, faktorët e këti dëmtimi janë të shumët. Ato mund të jendre tues të papërgjeshëm automjetesh, vanda por ata mund të jenë dhe të regu e si njësirësie të dobet nisur nga nëzitimi i madhë për ta përfunduar këtë investim për para garës elektorare të njëzit e një qërshorit. Sigurisht që kjo dëmtim bartë kosto shtes, kosto këto të cilat paguen nga taksat e qytetarve dursak, por për fatë të keqë janë të shumëta investimet që kanë patur një fund të trishtuar, pavarësish faktit se janë paguar shtrejn nga gjepat e qytetarve.